Bashkëshorti heq dorë përfundimisht nga Olta, reagon motra aktores. E ftuar ditën e sotme në Breaking, ka qenë motra e banores së shtëpisë më të njohur në Shqipëri, Gerta Gixhari. E pyetur nga gazetarja nëse bashkëshorti Oltës ka hequr dorë nga loja e saj dhe nuk është duke e mbështetur më. Gerta ka treguar se kjo gjë nuk është e vërtetë dhe është thjesht një trillim rrjetesh sociale, portalesh dhe fansash, ndër të tjera Gerta ka komentuar edhe gjithë historinë e rrjetit dhe reagimet e tyre lidhur me Oltën dhe lojën e saj brenda shtëpisë. Unë nuk e kam parë fare këtë lajm. Deri dia ata thoshin se ai paguan para. Njerëzit shpikin lloj-lloj gjërash. Komentuesit janë të prirur të denigrojnë figurën. Ata futen deri tek antarët e familjes dhe për mua kjo gjë nuk është e drejtë. A thua se po futemi ne te familjet e tyre apo marrim bukën e gojës, megjithatë shqiptarët këta janë dhe do të përballemi me komente të tilla, tha Gerta Gixhari lidhur me marrëdhënien